para se të blihen produktet, veçanërisht ato ushqimore, rekomandohet që të shikohet afat i skadimit të tyre. Kjo sepse jo rallëherë konsumatorve u ka ndodhur që të blejnë produkte ushqimore me afat të skaduar, e në shumë raste produkte të mishit. Por pagnacit e tila, qytetarët s'po i adresojnë në institucione përkatëse. Shumë nga ta e pranoj faktin që vedisimi i konsumatorit është i ulët në Kosovë. Si popull, na jena vajdorë, se na si prina këtë një, sa me lajmëru se kërë që shambull, personalisht për vetë, unë e heshti, shuk jam heshti dhe jesin këtu sa në që... Gjysha e në prekta që ashtë pa fatë. A i raportoni diku? Këmë i raportu, për dihova. E disa e fajsojnë edhe shtetin që nuk u aqartëson këto ligje. Me ime ledzu bazën ligjore shumë e komplikume, nështë për onës që jam i fushës edhe shumë tjerë, me kuptu dhe populata rëndan, shumë pak i kuptojnë. Po, është mirë me thjeshtësu diçka. Ka rastis me vle me afatet s'ka dume, të arti i kujtë prishun, sëdo mos mishna, me cilat kanë mujtë edhe të rritunit, po sëdo mos mitë mu helmu shumë keqë. Pikrisht për t'u alesuar qytetarëve që të kuptojnë ligjin për konsumatorët është hapur një platformë online mbrojtësit e konsumatorëve. Edhe pse në Kosovë as 20% e konsumatorëve si din të drejtat e tyre, Fatbarda Restelica i rëndit disa që janë të domosdoshme. Ndodh shumë shpesh që konsumatorët po blejnë produkte në market edhe po gjejnë që ato janë me afat të skaduar ose janë, nëse mund të themi edhe të krimbur ose do një gjendit tjetër që nuk janë të sigurt për konsumim. Ato kanë të drejtë i kthejnë, madje të kërkojnë edhe dëmsh problem nga biznesit. E problemi me produkte, po kanë edhe ata që porosisin rroba online. Në fakt, ligji për mbrojtjen e konsumatorit parashet që çdo produkt që e blen online, ke të drejtë 14 ditë ta kthesh. Gjithashtu, një dispozit tjetër është që konsumatori nuk është i obliguar të paguaj për asnjë produkt që e porosit online pa parë atë produkt. Këto duhet të adresohen Departamentit të Mbrojtjes së Konsumatorëve në Ministrinë e Tregtisë. Për produkte ushqimore, vetëm në Agjencinë e Ushqimit e Veterinarisë janë ankuar 300 persona gjatë vitit që lan pas. Vend se cilin rast kur dëshmohet që ankesa e konsumatorit ka qenë drejt, ne me njerën marrëm gjitha masat dhe veprimet ligjore. Për kundër faktit që konsumatorët nuk kanë vedije të lartë për të drejtat e tyre, inspektimet e institucioneve përkatëse kryhen në regullisht.